Shën Siluan Athoniti. Mësimi doktrinal i starecit. Shërbesat kishtare. Stareci i donte shumë shërbesat e gjata të kishës, kaq pafundësisht të pasura me përmbajtje shpirtërore, dhe ai e vlerësonte së tepërmi kontributin e dhënë nga kori dhe lexuesi, duke u lutur me zell dhe duke kërkuar ndihmën e Perëndis për ata, sidomos gjatë agripnive. Rregulli i Shën Pandelimonit ka 66 agripni gjatë vitit. Por, me gjithë dashurinë që ai ndjente për madhështinë dhe bukurinë dhe muzikën e shërbesave, a i thoshte se, ndonëse ato janë themeluar me anë të dhuratës së hirit pre shpirtit të shenjtë, në formën e tyre, ato nuk përbëjnë lutjen e përsosur, dhe i janë dhënë shoqërisë besimtarve si pas fuqisë dhe nevojës së gjithë secilit. Zoti na ka dhënë ne si fëmijë të dobët shërbesat e kënduara kishtare. Ne nuk dim akoma se si të lutemi ashtu si duhet, por këndimi ndihmon gjithë secilin kur bëhet me përulësi. Por është më mirë akoma për zemra tona të bëhen tempulli i Zotit dhe mendjet tona altari i tij, shkruan ai dhe vazhdon. Zoti lavdërohet në kishat e shenjta, ndërsa murgjit eremit e lavdërojnë Perëndin në zemrat e tyre. Zemra e eremitit është një tempull dhe mendja e tij një altar, sepse Zoti i pëlqen të panojë në zemrën dhe mendjen e njerëzit. Dhe ai thoshte se kur lutja e pandërprer vendoset në thellësinë e zemrës, atëherë e tërë bota transformohet në një kishë të Perëndisë. Njeriu në ngjashmërinë e Krishtit. Shpesh stareci tha dhe shkroi se ata që mbajnë urdhërimet e Zotit janë në ngjashmërinë e Krishtit. Kjo ngjashmëri e Krishtit mund të jetë në shkallë të madhe apo të vogël, por nuk ka kufi për të. Kaq pa depërtueshmërisht e lartë është thirrja e njerëzit. Ai me të vërtet bëhet i ngjashëm me Perëndin. Zoti ka shumë e deshi krijesën e tij, thoshte stareci, saqë njeriu është në ngjashmërinë e Perëndis. A i kishte ndërmend fjalët e Shën Joan Hynorit, ne do t'a shohim atë ashtu si a i është. Të vështrosh këtë lavdi dhe të mos marrësh pjesë në të është e pamundur, dhe kështu fjalët që ata do t'a shohin lavdin time, do të thotë që atyre gjithashtu do t'u jepet kjo lavdi. Perëndia është dashuri dhe si dashuri e pafund, a i do t'a jepte tër veten e ti të njeriu. Dhe unë nuk kam dhën atyre lavdin që më ke dhënë. Dhe nëse kjo lavdi i është dhënë atij, ndonëse nga natyra e tij ai vazhdon të jetë në mënyrë të pandryshueshme një gjë e krijuar, nëpërmjet hirit ai bëhet një perëndi, domethënë ai merr formën e qenies hyjnore. Në të njëjtën mënyrë, ashtu si qenia e Krishtit në formën e Perëndis, në mishërimin e tij u bë në ngjashmërinë e njerëzit, po ashtu edhe njeriu në formën e një shërbëtori në Krishtin vesh formën e qenies hyjnore. Për këtë,
Madje edhe shkrimet në rezervimin e tyre delikat preferojnë të jenë të heshtura. Përse? Ndoshta sepse imagjinata jon mund të nxitet dhe ne mund të ëndërrojmë për lartësira për te reve dhe harrojmë ose nuk njohim se Krishti na thërret të jemi të përulur. Në njohjen e Zotit si më të afërmin, më të çmueshmin, më atërorin e etërve, Stareci thoshte se Shpirti i Shenjtë na ka bërë ne familjar të Tij. Me ardhjen e Tij në shpirtin e njeriut, Shpirti i Shenjtë e bën njeriun familjar me Perëndinë. Kështu që në një shtrirje të fuqishme bindjeje, Shpirti i drejtohet Zotit si Atë. Shpirti i Starecit ishte i magjepsur nga vizioni i madhështisë së Zotit që vuan për mëkatet e njerëzve e të gjithë botës. Ai mrekullohej nga dashuria dhe përulësia e pamas e Perëndisë. Në shpirtin e Tij, ai këndonte lavdë Zotit për pasionin e Tij shpërblyes dhe e dinte se ishte hiri i Shpirtit të Shenjtë që i mësonte atij këtë himn. Dhe himni ishte më i ëmbël për të se çdo gjë tjetër. Lavdet e fuqive qiellore ai i kuptonte si lavdërim të pandërprerë të Zotit për përulësinë dhe vuajtjet e Tij, me anë të cilave ai e shpërbleu njerëzimin prej vdekjes së përjetshme. Mistikërisht në frymë, Stareci i dëgjonte këto himne keruvike, të cilët, ashtu si ai e shprehte, të gjithë qiejt i dëgjojnë dhe tingëllojnë ëmbël, sepse këndohen në Shpirtin e Shenjtë. Në kërkimin për Perëndinë. Stareci kishte një ide të tijen se vetëm dikush që e ka njohur Perëndin dhe pastaj e ka humbur mund ta kërkoj atë. Ai thoshte se çdo kërkim i Perëndisë duhet të paraprihet nga një lloj përvoje e Perëndisë. Perëndia nuk ushtron dhunë ndaj asnjë njeriu, por me durim dhe përulësi pret që ai të hap zemrën e tij ndaj atij. Vetë Perëndia e kërkon njeriu para se ai ta kërkoj atë. Dhe kur vjen momenti i duhur, Zoti e shfaq vetë veten të njeriu, vetëm atëherë kur njeriu arrin ta njohë Perëndinë në masën që është dhënë atij dhe ai fillon ta kërkoj Perëndinë, i cili e fsheh veten nga zemra. Stareci thoshte, kush do ta kërkoj atë që nuk ka humbur? Si mund të kërkosh diçka që ti nuk e njeh as pak, por shpirti e njeh Zotin dhe prandaj e kërkon atë? Thank you.
mbi lidhjet me të afërmit. Ne shohim tek të tjerët atë që përvoja jonë shpirtërore na ka treguar rreth vetes, dhe kështu, qëndrimi i njeriu ndaj të afërmit të tij është një shenjë sigurtë e shkallës së vetënjohjes që ai ka arritur. Kushdo që e ka përjetuar sa e thellë dhe intensive mund të jetë vuajtja e mendjes njerëzore, kur përjashtohet nga drita e qenies së vërtetë dhe nga ana tjetër, e di se çfarë është njeriu kur banon në Perëndin. Nuk ka dyshim se çdo qenie njerëzore është një vleftë gjithmonë e përjetshme, më e çmuar se e gjithë bota marrë së bashku. Ai është i ndërgjegjshëm për vlerën e njerëzit, i ndërgjegjshëm se më i vogli prej këtyre vëllezërve të mi është i shtrenjtë në sytë e Perëndis, dhe kështu ai kur nuk do të mendojë për ta shkatëruar, dëmtuar ose edhe fyer të afërmin e tij. Njeriu i cili thjesht beson, njeriu vetëm me një përvojë personale hiri të kufizuar dhe me një ndijim akoma të vagullt të realitetit të jetës së përjetshme, do ta ruaj veten nga mëkati në masën e dashurisë së tij për Perëndin. Por dashuria e tij do të jetë larg prej përsosjes dhe nuk mund ta ndaloj atë që të mos e lëndoj vëllain e tij. Por ai që pa mëshirë për interesin dhe përfitimin e tij dëmton një tjetër që komploton apo derdh gjak, ose është bërë si një bishë e egër dhe në zemrën e ti a i e pranon si është një qenje shtazore, që do të thotë se a i nuk beson në jetën e përtejshme ose ka vën këmbët në rrugën e spiritualitetit demoniak. Vizioni i ti i Krishtit i dha starecit të përjetonte gjendjen e përëndishme të njeriut. A i i përshëndeste të gjithë njerëzit si bi të Perëndisë, si mbartës të shpirtit të shenjtë, sepse shpirti i shenjtë si shpirt dhe dritës së vërtetës në një farë mase banon dhe ndriçon gjithsecilin. Njeriu që banon në hirin shikon hir në të tjerët, dhe ai që nuk e njeh atë në veten e tij, nuk e sheh atë as tek të tjerët. Ai thoshte se mund të gjykohet masa e hirit në një njeri nga qëndrimi i tij ndaj të afërmit të tij. Nëse një njeri sheh praninë e shpirtit të shenjtë tek vëllai i tij, do të thotë se ai zotëron një mas të madhe hiri në veten e tij. Ndërsa, nëse ai e urren vëllain e tij, kjo do të thotë se ai vetë është skllav i një shpirti të keq. Stareci nuk kishte asnjë dyshim për këtë. Ai e dinte qartë se gjithsecili, kushdo qoftë ai që urren vëllain e tij, e ka bërë zemrën e tij një vend banim për shpirtin e keq dhe si pasojë i larguar nga Perëndia. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit.